Qëmë të cima me lopë? Kuku, kuku. Qu të ngu të më cima në të shka se? Këtë dy janë të bëjë hegore, të bënë hegore dhe në këto. Këtë që i ka me mojtë? Lopë. Të ngu të cima? Hë, ju nga ti e ta shtetë. Ka peqen këtë gru. Qysh? Grun, ka peqen. Ka peqen grun? Pa. Ka peqen grun. Që ti u kalzaj ka peqen. Që të grun që i tha ti peqen gjyq. Pse që ka bo për me të bërë gjyq, zimo? Që ka bo? E kum za me një dy polic, e pashkaj mu da për isaj. E hamë, bërë. E shtu pra, të veqen grun. U, bre, s'mujtë mjështë.